Procesi i votimit po shkon shumë mirë, po dalin qytetarët, po shprehin vullnetin e tyre politik për 4 vitet e ardhshme. Vendvotimet janë hapur me kohë, ka filluar çdo gjë me kohë. Aspekti teknik është çdo gjë në rregull, nuk ka fluks të madh, mirë po herë pas here nuk ka pritje të gjata në radhë. Siç po shihen edhe vetë, këtu janë 5 klasë që votojnë. Numri i votuesve nuk është i kënaqshëm deri në këtë kohë, mirë po shpresojmë edhe një herë të shfrytëzoj rastin t'ju bëj thirrje qytetarëve që të dalin, ta shfrytëzojnë kohën e mbetur që të shprehin vullnetin e tyre.